Në mesin e problematikave infrastrukturore që po shqetësojnë qytetarët, kemi pranuar ankesa edhe për një puset të dëmtuar në rrugën Bujaroka. Puseta shihet e dëmtuar dhe fundosur, andaj qytetarët e qytetit kanë shprehur pakënaqësi. Qytetarët thonë që puseta po dëmtohet edhe më shumë nga automjetet që kalojnë. Problem paraqet se dita ditës po vjen turra më poshtë ajo. Edhe ekziston mundësia me ra rrota kerrit aty edhe mu dëmtu, apo tu ik, mund është mirë në kerrit tjetër, apo me kriju në rrezik tjetër. Neve na shkakton shqetësim të jashtëzakonshëm. Qoftë mëngjes, qoftë mesditë, qoftë mesnatë, parasysh se kalojnë vetura të ndryshme, kamiona të cilët kanë peshë të madhe, edhe momentin kur kalojnë aty krijohet një zhurmë çaqe madhe që për pleqe dhe për fmi është shumë trishtuse. Prandaj, une kisha bo një apel që të na mundsojnë të regulojnë këtë puset. Është rrugë kryesore, transitit është rrezik edhe për automjete, për personelin, për vozicat, po sa ma shpet ma mujtë mi riparu, është edhe ma mirë se si dhjet edhe kohës. E si dhe mëse në kohën e shiut, mushet, nuk shijet, bine automjetet edhe prishën. Mund të marrat edhe thmija, edhe kerri, edhe gjitha të që janë dhe mujnë me ndodhë. E ne kemi tentuar të kontaktojmë me drejtorin e infrastrukturës në komunën e Gjakovës, por që deri në momentin e transmitimit të kësaj kronike, nuk ka qeni qasrëm.